pati është dukurve gjatë diktaturës dhe gjetja e mekanizmave për t'i dhënë zgjidhje një çështjeje që ka ende shumë ndjeshmëri për familjarët, içi në fokus të një konferencë të zhvilluar nga OSBE-ja në bashkëpunim me ambasadën gjermane dhe aktorë të tjerë në vend. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se çështja e të zhdukurve mbetet një plagë e hapur që ka lënë sistemi komunist dhe miratimi i ligjit për shqyrtimin e dokumentave në vitin 2020 ishte një hap para për të dhënë zgjidhje. Në ndryshim me praktikën e deri atëherësme, deri në korrik të vitit 2020 personat e zhdukur nga regjimi komunist ishin përcaktuar ligjërisht si të përmjekur politik, qka e vështirëson të punën për gjetjen e personave të zhdukur gjatë regjimit komunist. Ndërsa rektori Universitetit të Tiranës Artan Hoxha, tha se shteti ka detyrimin të bëjhetime dhe të ja përgjigje familjeve që presim prej vitesh të din ku prehin të afërmit e tyre. Një hartë digitale e kujtimeve do nga bëndet mundur të evidentonim se ku jam vëndet e vojtës. Kush janë ata që kanë vuajtur? Dhe mundësisht ku janë varrezat e njerëzve të cilët janë të tumë? Ambasadori gjerman Peter Zingraf tha se mbështesim këtë projekt, pasi jemi të vetdishëm se çfarë do të thotë të kesh të zhdukur në diktaturë, që nuk u dihet fati. Sipas tij zgjidhja e çështjeve të tilla ka lidhje me të shkuarën dhe të ardhmen.